Shumë të njohër me artist me cilët jemi rritur dhe me kënd cilat i kemi kënduar vite e vite më radhë. Artistja e parë cilja dhe do e hapë këtë epizod i Greatest Hits është Aretha Franklin. Ajo vjen me këngën Respect nga viti 1967. Mos harojmë kënga është pjesë e albumit I Never Loved a Man The Way I Love You. E përndryshe është performuar edhe nga artistë tjerë. Një ndër versionet më interesante ka ardhur nga Otis Redding. E gjithashtu pas Aretha Franklin e performoi edhe Adele në vitin 1989. Tani për pak minuta e shkojmë së bashku përmes frekuencave të Radio Forit.